Banorët e Laprakës, banesat e të cilëve preken nga gjurma e zjatimit të unazës së madhe kanë depozituar në SPAK një kallëzim penal ndaj kadastrës shqiptare dhe kompanisë Salillari, me pretendimin se kadastra ka shpërdoruar detyrën me vonesa që janë shkaktuar me pajisjen me leje legalizimi, si edhe për mënyrën e përfitimit të këtij tenderi nga ana e kompanisë. Sipas banorëve, ky projekt ka pasur ndryshime dhe është miratuar pa zhvilluar konsulta me ata që afektohen nga gjurma. Përvojësuesja ligjore Urgesa Sirani tha se me këto veprime shteti është në shkelje ligjore. Kemi vendosur t'i drejtohemi prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar me një kallëzim penal ndaj institucionit Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, si dhe shoqërisë Salillari, e cila ka përfituar këtë tender për të cilin ne mendojmë dhe kemi dyshime edhe për mënyrën se si është fituar ky tender. Banorët kanë që në vitin 2006 presin të legalizohen banesat e tyre të ndërtuara edhe më herët. Nuk kemi asnjë VKM shpronësimi apo as edhe një lloj procedure të ndjekur nga ana e institucioneve ligjore në lidhje me shpronësimin dhe kompensimin e banorëve. Janë procedura të cilat janë të ndjekura në kundërshtim me gjitha dispozitat ligjore. Banorët e Laprakës ju drejtuan edhe një herë tjetër autoriteteve shtetërore me një ftesë për të shkuar në zonë për të gjetur një zgjidhje të përshtatshme për të gjithë. I bëj thirrje të gjitha institucioneve vendore e qendrore të vinë, të dialogojnë, të diskutojnë, të japin një zgjidhje, më pas të vijojnë sërish në projektin e unazës së madhe. Nuk kemi kundër. Shteti ka shkel ligjin. Për këtë arsye se na ka vjedh paret ne. Nëse un kam paguar certifikatën me lek, në pagu kam marr certifikatën me lek, por në pagu taksën e shtëpisë do të thotë që shteti ma ka njohur shtëpinë. Ku dola sot mas 30 vitesh të njohë shtëpinë sot do të jetë jo. Un kam pyetur për atë projekt aty, kam pyetur ku kam bërë shtëpinë para 30 vitesh dhe më kanë thonë se nuk ke asgjë. Atëherë, pse doli sot projekti? Zgjatimi i unazës bën më shumë dëme se gjitha shtëpitë që dha qeveria turke për shqiptarët të dëmtuar nga tërmeti. Nuk janë akoma hequr rënojat e 5 majit, kur ne na vjen lajmërimi që jemi të skualifikuar nga Aluizni për të marrë hipotekën e shtëpisë, dhe në një kohë shumë të shkurtër ata të fillojnë punimet dhe të vazhdojnë shëmit edhe të ne. Nga projekti unazës së madhe, i cili fillon nga sheshi Shqiponia e përfundon në Shkoz, pritet të shemben 684 banesa, nga të cilat 114 janë të pajisura me leje legalizimi.